Nuk ishe interesuar asnjëherë për vajzën në Poliçan? As Mirkuta, as Andresa, as ashtu. Unë grua isha dhe i dolla për zot çupës, ai e la mori rrugët. Siç kam rrobat ashtu e kam bartur. Ky kunati kështu më tha mua e rrëmbyen 40 doçe le të kish bërë vetëm t'i kisha. Falje i kërkoj vetëm të jetë gjallë dhe të ketë jetën edhe të shikoj jetën e saj, unë nuk i bjem qafë as për një. Më ka sjell vëllai një ca ditë. Kur erdhi edhe më thosh mua, o mama, thoshte, më thon shoqet që hidhi një herë kësi lati, jo, i thosha mos bëj gafi, thosha mos bëj ato marrësira. Edhe si thoshe do që ta trajtoj një se ajo ishte mësuar shumë me ashtu, as që t'i jep një drejtim. Të llafos shpirt, siç e di, e kam mbajtur tërë ditën i çonja kokën me morra, ja ta them, që se vërtet ne po kemi qenë ndryshe. Njerk, se i thonë njerka piperka.